Përshëndetje, jeta është qef. Uh, ju kam shkruar sepse përpara pak ditësh mora një palë atlete, dy palë atlete në fakt, te një nga këto faqet shqiptare dhe një palë më bënin, një palë nuk më bënin. Përpara se të merrja atletet, i shkruajta vajzës dhe i thashë që unë e kam këmbën me probleme. Herë më bëjnë 41-shi, herë më bëjnë 42-shi. I thash pranohet ndrim qoftë se mua nuk më bëjnë, po tha pa problem. Okej. I mora me idenë që pa problem, vetëm sa i kam provuar atletet. Dhe këto nuk më bënin. Atletet e tjera të cilat mora ishin ishin okay. Më bënin edhe i shkruaj vajzës i them, atletet New Balance nuk më bëjnë, ndërsa të tjerat janë okay. I shkruaj 2-3 herë, më thot ok, flasim nesër. Vazhdoj të i shkruaj të nesërmen, i thash të paktën prisja të ishit më serioz, nuk më kthen fare përgjigje. I bie telefonit nuk më kthen njeri përgjigje. Ë nuk e di, thjesht njerëz mos u gënjeni nga nga faqe të tilla si As by Pantera apo çfarë lloj faqe tjetër që që shet dhe dhe nuk e vlerëson klientin. Ë për mua bojkotojni.